Unë du me të pas dëshimtar ty, edhe me qenë dhe Fute sheiku. këtu ke live, fute këtu ke live, se në Po, ashtu, të shef me po te. është live vetë. Sheiku bishe, e di, më si muhabet, po gjasme nuk ma men, kush. Po nuk është se të ka shit sheiku, fiks fare. Si? Sheiku Jo, nuk ka shit, sheiku po, nuk ka shit njerë, sheiku nuk nuk ka ka shit, shit, po. por ka qenë pjesë e planit. Ishte gabimi im para 2 vitesh se isha tek lokali atje ku kemi qenë bashk. Kanë edhe gjujt në tre herë telefon- ty vllajt, kanë gjujt tre herë. I herë Veç kanë- atë natë, Jo, të kanë gjujt tre herë ty, tre herë të kanë gjujt, i di unë muhabete, tre herë je gjujt. Ti tre herë. Je gjujt i herë tek Vasil Shanto në rrugë. Je gjujt atje? Të kanë bërë dhe foto, video. Po ajo po, do më thonë, se shajti, A shef që e Po, di ajo. unë që je gjujt. Je gjujt, je gjujt pastaj, je gjujt erdhi sheiku, ja, erdhi sheiku. Sheiku. Ja, ku e ke sheiku. No sheik, tani jemi prezentu, erdhi dhe O Peqin. shoku, o Deluxe, unë o Deluxe, unë nuk e kam ditë vdek familja që ti e prem bes. Unë e kam marrë vesh kur ti më ke thonë vetë më që mu më gjujtën. U gjujta. Po. Po, edhe ma sqarove me detaj që tonte me blefollo, mori, ma mori menin, po, më gjujti. Ha kupton? Po që unë, ta jem dijeni që ty të kam prem bes, 500.000 lekë, pasha Allah, unë nuk e di. Është edhe Ramazan. Nuk ka, sheiku nuk e ka bën një herë, nuk kam bes, jo ty, Po pasi ne dishe, kena ti ne e 4 gjujt për vite. muhabete 600.000 lekëshi, që ta dish, ti jesh. Pra, shiko, unë e kam ditë shumë mirë, dhe kam para ndjenjën se kush ka qenë, ai po s'kam një fakt, një gjë që mund dalet ta akuzoj, a kupton? Ja ku ke Po kush se ka emër? Fakti ja pra ku e ke. Unë e mbylla atë, ati personit unë i bona foto, e u arrestu nga policia, e kam falë në prokurori, thash Po vlla, unë po se s'ka bëjmë bën muhabetin më atij ashtu. personit, o vlla, jemi dakord me atë, ai gjujti, po problemi është kush ka shit më vlla. Kush i ka Nuk marrë më atë 600 intereson lekë? shumë, mos dilet flasësh ti ashtu, se e kam i para ndjenjën kështu afërsisht një emër, po s'du të flas unë aty. Po se Ja, ka që- emër? Ama sheik, ama Peqin, që më themu se është e vërtet. A Po shef? është e vërtet që e ka për kokë familjes. Po, që s'ka- atë- Për kë ke para ndjenjë, o Deluxe, për Unë kë? e di që është, sepse mu mi dinin se si e takoj personin, po mu hoqe mua si klient, unë mund ta takoja, po unë nga që i kisha neglizhu njerëzit, takon njërin, tako tjetrin dhe shkolla mas atij. O shoku, thuje bespremin, thuje. Thuja më Nuk emrin. kam kush pse është? them se s'merrem me intriga, se është mbyll kjo çështje. Familja pasha Allah, unë jo për këtë. Mas, mas, e sheiko, sa që Jo për këtë, po unë për asnjë E ke pasha ditë Allah. që unë të nuk me rëp shtëpi mos dhe pe Allahun se e ke ditë që do gjuhet ky. Por unë po Shiko, për vetë Allah, ky thotë, nuk o kam Kozak. ditë që do gjuhet ky o shoku. Kozak, o Kozak, Po. në Vasil Shanto ishte thjesht i gabim se e shajta unë se nga që po i binte buris aty, okay, ajo është gjë tjetër. Kurse ajo që ka ndodh, me të vërtet ajo ishte faj më i madh se shkoha vetë në 12 natës, më tha do blej followersa, si kam lekën me vete, shkoj do shkoj ti marr ke shtëpia, e hongra unë karremin, shkova Demu. mas atij. Qa ora u gjujte ti 12 natës gjujtën? Gati E, një natës, diçka e tillë. E jo, e Edhe kanë kom gjujt qenë mrapa, 10 mrapa në orës rrugë, 1 e gjujti, se e di dhe orarin kur e gjujt. Po e një gjys natës, Një diçka e gjys. tillë se se ma men se Po është ti edhe Kozak foto. pyeteshe këtë gjonë. O vlla, Ma ma ore, kanë tregu mu. Një sekond, ai Po bishe, djali e që di se ka ka marrë gjujt vesh në është këtë muhabetin, ndryshe. më ka thënë njoni, Ha. o vllai tha, a more vesh, mo, më i thash, e gjujtën atë deluxin, tha për 600.000 lekë e shitën. Ma tha Ka njoni, dorë, ka dorë në Kozaku, 300 O Deluk, Po, ne po, po po, themi bjeshe, pra të pas që ka gjujt, jo ongër vlla, një po që themi s'don. pra të që ka prem bes, ka marrë E 600 ka lekë. ongër Leonin, e ka ongër Kozak. Shiko, mund ta kush mund ta ketë bë, nuk më intereson shumë se e kam mbyll si çështje, nuk e kam marrë vesh, nuk kam pse ta akuzoj njëri drejt për drejt. Bravo nuk për merrem po me ty tash s'po e t'haj ka kore edhe me të mytë të treva. A kupton? Ty s'po t'haj ka Nuk kore. merrem me tash e themi se fundja fundit një shej ka qenë, Se pas ke problem, o bablek ti. edhe kapën, a kupton? Ai personi vetë se isha me rryp aty, a mo as kokër leku nuk mori, se donte portofole O, këtu, ti nuk mori ko ke as lek, bërë. fare mori nga unë. Ti ko ke bablek, po Po ta kanë shumë. bërë video, Niku si nuk di. pigacak. O, dhe Edhe u qoftë- shashi pasaj ke policia aty, jo po më ka arrestu policia. Vllai, puna është që të është bë skema, nuk kanë qenë me të Nuk e grabit. di se kush ka qenë, por që nuk kam një ide ashtu që ta akuzoj A njëri. ke fol me gjykatën për këtë muhabet? A ke fol me gjykatën për këtë muhabet? E kam mbyll në prokurori qysh para dy vitesh se e pash që s'kisha mo shqetësime edhe është pse me majt kot, siç është, që e E, fala. o Dellu, Po ti si- na kap na futi herën e ka stopi mu me Kozakun e, e, Jo, ma e blok. Zart. O vaj, Deluxi, Ke- gjo ti, e, o ti sheik. Po Deluxi, si Deluxi thu ti është i nuk e di famshëm kush më ka pre Palmejer, si thu. unë e kam bërë të O- famshëm Deluxin, pyter. Një Jo, sekond, shpire o video Deluxi, parë që ka o herë Deluxi, Deluxi ka dëgjoj. thonë du të futëm lajm me Kozak Po. prapë. Po normale. Po. Dëgjo, o vllon, dëgjo Edhe- një sekond. Gjë- Si thot ky, si thot ky, si thot ky Deluxi jam pre mbes, nuk e di se kush më ka pre mbes, thot. Shiko, Edhe Sheiku e di pastaj- me rob shtëpie, po. O, po, Kozak. Dëgjo, Zeben Dëgjo, familja Kozak, sheik dëgjo. që nuk e Po, di ti. shoko, pasha Allahun, pasha Po ma zeben Allah burr. po Deluxi, o, si Kozak. thu Deluxi, Ku di unë kush e ka Tema. pre mbes që është Po pa Deluxi, kujt, o shoku, se ej. për ta gjujt e di kush e ka gjujt, se ka marrë vesh O, na. Kozak. Ah. O Po, Kozak. shoku. Po, bro. Skema Ma ka u ndërtu tregu ky me atë lloj foto, ky mënyre. Filani më ka gjujt. Një sekondë do Deluxi. Po, A ma ka Deluxi, tregu a ti me di foto kush që ka ky më ka gjujt? gjujt? Nuk e di, A nuk di? flas me thashe theme. Ora ma ke tregu me foto në telefon, dhe ke po foto çunit tuj që të ka gjujt Allah. Po, Cili ajo është e gënjen? tillna. E kam pa dhe ma ka tregu që ky është ai që më ka gjujt, jo që unë e kam, jo që unë e kam ditë Po. që ky do gjuhet, o vlla, se s'kam ditë gjë unë o shoku. Tek Kozaku familja ke nuk kam ndjenjë. ditë gjë që ky do gjuhet. Ke ditë ai Po, rasti Kozak. tjetër, ai rasti tjetër ke ditë. Skema, As lloj skema rasti, u vlla, as ndërtu lloj atë lloj rasti, mu mënyre ky- me Ky humb. më ka shkruajt mu, o vlla, mu më gjujtën. Te Edhe unë kam kapanoni qenë jot. Ke ditë për për këtë ka, ka pas shku këtë Deluxi te kapanoni jot? Jo, Jo, s'k- a ke ardhur po te kam qenë kapanoni? arrest shtëpie unë atëherë. Ka qenë në arrest shtëpie. O vlla, Po, më pasha Deluxi, Allah, sa orë pasha, kanë rob keni? pasha Kuranin, më rëfshje se është edhe Ramazan. Unë i vetë durë Kuran, më rëfshje nëse unë kam pre njërin bes deri në këto momente më rëfshje. Ko. Unë kur të haj bukun s'pres në besë, bish, as nuk nxjerr njërin prit, O. as për lekë, se s'më rruhet kari. As për lekë, se O, unë pa Kozak. lekë, jam që pa lekë, edhe nuk më hyn O puna për Kozak, lekë, për pre në besë. skema, skema u ndërtu me atë lloj mënyre që me hum gjurmët e, e personi që ka pagu lekët, sepse u thirra për followersa. Ai personi kishte precedent penal për këto gjona. Ishte gjetë pikërisht ai person që të hum gjurmët. O vlla, po O, kush e vllai, dinte këtë që ti dyshëm, se se- dilje natën për followera? Kush e dinte? Por i dinin gjithë që unë po të më thirrën thërrise njëri që të thosh se do blej ca followersa, shkoja në çdo vend, unë tani nuk shkoj më, po atëherë shkoja. A kupton? Hypja në tak makinë me lloj-lloj personi, për shembull më thoshte një herë hajde Si. bëjmë një xhiro, shkoja unë. O vllai, pale sa njëri e ka rrof që se dina na eshkë se pas ka të lash me rrof, o vlla. A? Jo, mos, se unë Po për Rezart, shembull, rri se do dalësh ke stopi, Rezart. ej, mua nuk ka se unë jaja që ka ndodhur çështja atëherë para dy vitesh që Po Grecën, pse e çove te stopi o zemër? Rrof të Po, mua do. Që sa për informacion, ai duhet falenderojnë stopin, jo atë fiksin, jo ta shajnë, sepse ajo sa bashkë me ata shokët e vedonin me mgjobit. Më So, kapën një, më kapën so me lek, do so më lek thonë kanë i lip, dinin so lek, so lek kanë lip. 6000 euroshin që shkova ta marrun që dorëzohen burrës pjesën ashtu, donte ta merrte Greca me shokët e vet. Yy, me kë shuk? Me ata shokët e vet që ishin pjesë e kësaj. Si kanë? Synimi këtyre, synimi këtyre ka qenë që të më gjobisnin mua dhe të më marrin presion për dorën Vllai, si vllai, vllai, kollvar. që t'jem qartë, si kanë emra shukt? Si kanë emra shukt? Nuk i tregoj, Kështu. nuk i tregoj emrat. Se ja Po kom lënë thuje, më prokurorisë burr. gjykatës në dorë. Qa menoni, menoni ju se Greca është është ka Tu dalë nisa dhe herë, thot Greca, këtu që e ka rob, tu nisa dhe herë. thot. I kështu që Se të nisa dhe i ai herë për ai duhet të Për falenderojnë, kokë ai duhet familjes ai është. re. Fute Grecën Ai këtu, fute. nuk Leo, fut Jo, njeri. Jo, jo, ngjoj re, ngjoj sekond, o vlla. Le E kam Grecën. falë si shumë atë person, po kaq. E, ngjoj këtu tani. Me Grecën ke nej. O rast shim, o rast shim, thët rre mirë për O zot. Grecë, mos e shaje burr. Le o Grecë, po. O Grecë. Nëse unë tani Mos e do shaje, dal, po të shana, Jo, jo, burr. mos e lezo priti ero tire.